Ne sot jemi përballë kryeministrisë në shenjë simbolike, sepse e dim që përballë kësaj ngrehine të frikshme, të kopshme, nuk ka njerëz brenda. Por është thjesht një simbolik përballë pushtetit. Përballë pushtetit ne të nëpërkamburit dhe të shkelurit gjatë këtyre 20 viteve. Ne jemi përballë kësaj godine, thjesht është në mënyrë simbolike që të verbrit, që të tregojnë se janë njerëz kurajos, janë njerëz të kutymshëm dhe nuk duan lëmosh, fa duan vëmendje. Po ku ta keni jo vëmendjen more të marr, more të mbytur? Janë në Shkodër, qeveria është e aftë. Qeveria është e aftë për të gjendur njerëzve mbasi bën fatkeqësi. Pra është e aftë që të numërojë fatkeqësitë pa fund. Problemi është që ne duhet t'i ndalim këto fatkeqësi. Problemi është që ne duhet merremi me njerëzit, realisht, dhe jo me mashtrime dhe premtime për të ardhur pushtet, siç keni bërë këto vite, duke ndërruar pushtetin me radhë, herë njëri krah dhe herë krah tjetër. Ju themi se ne lëvizja për drejtësi e shqiptarëve nuk lutemi, nuk ju themi ju lutemi shikoni të verbrit. Ne ju themi se kemi nisur një marshim dhe ju vëmë në dieni. Shumë shpejt ky marshim të bëhet uragan, se populli shqiptar është një popull i mençur, është një popull trim. Prandaj është sulmuar gjatë gjithë këtyre viteve nga bota edhe nga tradhtarët e vendit për ta mposhtur shqiptarin. Por shqiptari nuk mposhtet. Shqiptari është i pamposhtur, ta dinën të gjithë ata, sepse është në gen. Sepse të parët ta shitën pasurinë, shitën jetën, dhanë jetën e tyre për Shqipërinë. Kurse ju jeni lafarak dhe burracak, që po shisni burrinë e tyre për të majmur, po shisni burrinë e tyre për të mbajtur pushtetin. Dhe ky është turpi juaj, prandaj siç jeni burracak, siç jeni barbar dhe të dhushëm, jeni një konfish dhe frikacak, se e vërteta është me ne, e vërteta është me popullin shqiptar, e vërteta është me të verbrit, të cilët nuk kërkojnë lëmosh, po kërkojnë dinjitet, kërkojnë barazi. Ne bashkohemi me komunitetin e të verbërve, sepse ky komunitet është shumë i madh në Shqipëri. Është një komunitet që rritet nga dita ditës. Shumë vetë po mbasi shikimin si rezultati i diabetit me origjinë stresi. Ju na stresuat, ju na futut në sherrë me vëllezër dhe me motra. Juve na keni futur në sherrë me familjarët. Paligshmëria juaj, uzurpimi që keni bërë për shtetin tuaj, mos funksionimi dhe kontrolli juaj i mbrapsht. Ju i keni vendosur ta bëni Shqipërinë me palaçot. Ju keni vendosur ta bëni Shqipërinë me kriminalët të tipit Pavlliç dhe Pavlliçëve të Shqipërisë. Pra ju keni vendosur ta bëni Shqipërinë, po ta bëni me maskarenë, duke shtypur popullin tuaj. Dhe ky është turpi juaj. Ky është turp që denoncohet sot nëpërmjet të verbërve. Këtyre njerëzve me aftësi të veçanta, këtyre njerëzve me zgjuarsi më të madhe se sa neve, se sa zgjuarsia jonë. Por janë të shpërfillur. Po si nuk mund të shpërfillë këta njerëz, kur jemi të shpërfillur ne, që jemi me sy e me duar, kur jemi të shpërfillur një popull i tërë, dhe ju vike keq për të verbrit. Kjo është normale. Po me të verbrit sot dhe në vazhdim, do të bashkohet Shqipëria, do të bashkohet rinia, do të jenë pjesë e një marshimi të pandashëm që do nisë në Shqipërinë dhe ka nisur në Shqipëri nga Vlora deri në Shkodër dhe kudo nëpër Shqipëri. Hapni internetin, shikoni fotot, shikoni aktivitetet tona, sepse mediat juve i keni uzurpuar, mediat juve i keni bërë një tërë, dhe nuk merr vesh shqiptari se ç'bëhet. I jugut nuk e di se Shkodra mbytet, Shkodra nuk e di se Karavastaja është bërë prapë kënet. Jo, populli nuk e di se në risin, se në politikën shqiptare ka nisur një risi e re, dhe ajo është lëvizja për tregësia e shqiptarëve. Sepse ju i keni uzurpuar televizionet, ju i keni blerë televizionet. Hapni internetin dhe shikoni mira njerëz që kanë nisur marshimin në gjithë Shqipërinë dhe jeni të sigurt se tani kemi dhe të verbrit, se kemi të gjithë shoqërinë e ndjeshme shqiptare e cila do të marshojë drejt Tiranës së shteti. Drejtësi, barazi! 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 Drejtësi, dignitet! Drejtësi, dignitet! Drejtësi, dignitet! Drejtësi, dignitet!
Pse tani ata keni periudhë pjesat? E keni periudhë? Po pritën të komunikon me njerëzit e mi që të shkojnë. Po shkon ai. Çfarë do të thotë? Pjesëmarrës. Sa to që ne të zgjasim këtu, sa to që ne të rrim sa më gjatë, unë mendoj se kjo ishte një ditë simbolike për të sensibilizuar shoqërinë, e cila është bërë e pandjeshme, është bërë e paspirt në dojëzak nga hallet dhe nga problemet e shumta që i ka shkaktuar pushteti. Nuk është faj populli, kjo është turrëllosur. Por, kjo turrëllosje, kjo nerva prishje totale, është kontingjenti i arshëm për të bërë të verbër, si rezultati i diabetit. Nuk kemi qenë me syze, jemi bërë me syze dhe nesër të ngelemi pa sy, sepse kemi një pushtet i cili nuk shikon për vete, nuk shikon dëmat e fliqura të veta, nuk shikon padrejtësit që i bën shqiptarit në çdo moment. Dhe neve do të vazhdojmë me aktivitete të tjera të ardhshme. Dhe jam i sigurt se të verbrit janë një fuqi e madhe për të bërë një trup i vetëm, për të bërë diçka të mirë për Shqipërinë, për dignitetin e shqiptarit dhe dignitetin e Shqipërisë, e cila është bërë leck dhe është bërë reck këto kohë të fundit. Ju falenderoj, tani do të japin udhëzimet presidenti i shoqatës së verbëve. Nuk doja. Jesëvarës, ju faleminderit. Ne, jo pat vetë, nuk është rasti parë që do vim. Ne prapë të organizojna. Ne prapë të kalojmë e ato si të deklaruar në grevë turistë. Por lutëm edhe një herë i përsërisim disa fjalë që i përmeleta. Drejtësi, parazi, drejtësi, parazi, drejtësi, parazi, drejtësi.